Këto pamje vin ekskluzivisht nga report televizion me dron nga godina e një ish universiteti privat pranë autostradës Tiranë-Durrës, ku duket se e ka nisur puna për shndrimin e saj në një spital karantin për të trajtuar të prekurit me koronavirus, të cilët janë drejt shërimit. Godina do të vijë në funksion pasi të jenë shteruar kapacitetet në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare, si dhe në spitalin Shefqet Ndroqi. Referuar deklaratave të kryeministit Rama, bëhet me dije se kjo godinë do të shndrohet në një spital brenda 30 ditëve. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu detajoi edhe funksionin e kësaj godine. Kati i parë i saj do të shërbejë si një organizim në raport me veshjet e personelit dhe reanimacionin për shërbimet bazë. Çdo dhomë ka tualetin e saj dhe ato do të adaptohen për ata të sëmurë drejt shërimit që kërkojnë një asistencë bazë. Rreth 100 shtretër parashikohet të jenë funksional në këtë spital COVID. Po ashtu, në çdo kat do të ketë një strukturë infermierie, një farmaci, një depozitim të vendosjes së mbetjeve spitalore, një imazheri dhe laborator bazë. Do të bëhen edhe instalimet e oksigjenit në dhomat e përcaktuara, duke qenë se këtu do të shtrohen ata që janë në fazë shërimi e që nuk kërkohet specializim të një spitali klinik, por që do të kenë asistencën e nevojshme.